e çdo qytetari të mendojë si të kontribuojë për te. Shkëlzen Mustafa, Doktor, a mendoni se zjarret janë të qëllimshme për interesa klienteliste të Ramës, për t'i hapur rrugë investimeve për rezorte? Në fakt në tërësi zjarret po i shkakton betoni. Dhe pa dyshim që ato kanë vetëm një synim të hapin troje për betonizime, për beton. Nuk e di a e morët vesh apo jo, po 2-3 net më parë zjarri ra dhe tek televizioni shtetëror. Duket se dhe aty do ndërtohet ndonjë kullë dhe ajo ndërtesë duhet të zhduket. Barbari. Nuk ka dyshim që zjarret janë të janë të të diktuar nga betoni. Klevis Haziraj, Doktor, si e komentoni faktin?